Përshëndetje miq, uroj të jeni mirë dhe mirë se erdhët në kanalin tim. Po të gjohemi përsëri me recetën e radhës. Unë vazhdoj të jem e ngjirur nga zëri, por nga ana tjetër vazhdoj edhe të postoj recetën e radhës. Për ju që më dëgjoni për herë të parë, unë jam Andalina nga sofra ime dhe nuk jam gjithmonë me këtë zë të ngjirur, por virozat bëjnë punën e tyre. Fillojmë pa humbur kohë me recetën e radhës, e cila do ju marr vetëm 5 minuta përgatitje. Në një enë do shtojmë 2 vezë, 200 ml qumësht, 1 gjysëm luge çaj me krip, 1 maj luge rigon. Nëse nuk e preferoni rigonin, mund ta zëvendësoni me ndonjë erëz tjetër si kopër, majdanos, piper të zi, sipas dëshirës suaj. Do shtojmë edhe 2 lugë vaj ulliri ose vaj lule dielli që përdorni ju në shtëpi dhe masën do ta përziem shumë mirë. Dua t'ju kujtoj se nëse jeni i ri në kanalin tim, ju ftoj të hidhni një sy recetave të mia dhe nëse ato ju pëlqejnë, mos harroni të bëni subscribe dhe të shtypni butonin e ziles. Pasi masën e kemi përzier shumë mirë, do shtojmë 100 gram sallam, të cilën e kam ndarë në rende, gjithashtu 100 gram djath të grirë gjithashtu në rende dhe 5 lugë gjelle miell gruri, 1 gjysëm luge çaj me pluhur fryrës dhe masën do vazhdojmë të ta përziejmë derisa të bëhet një masë e njëtrajtshme. Nuk dua të harroj pa thënë se është kënaqësi për mua gjithmonë të mësoj se nga cili vend i Shqipërisë apo i botës më ndiqni. Nëse keni dëshirë, mund të ma shkruani në koment. Masën e kemi përgatitur tashmë, ndërkohë tiganin do ta lyejmë me vaj me ndihmën e një peneli, në mënyrë që masa të mos na ngjisë dhe do vendosim aty masën që përgatitëm. Tigani në këtë moment është i nxehtë dhe kur të shtoj masën do ta ulim në temperaturë mesatare. Do ta hapim mirë në të gjithë sipërfaqen dhe do ta mbyllim me kapak duke lënë të piqet në zjarr të ngadalt. Do shikoni me sy kur të filloj të krijoj këto shenjat, do vazhdojmë përsëri ta mbulojmë duke e lëvizur tiganin her pas here në mënyrë që të piqet në mënyrë të njëtrajtë dhe të mos na digjet mbi të gjitha. Do ta kthejmë edhe në anën tjetër dhe vetëm kaq ju duhet e vendosim në pjatë për të marrë një aromë akoma më të mirë dhe për të qëndruar e butë, e lyejmë sipërfaqen me gjalp. Nëse keni dëshirë, mund të shtoni edhe perime, si karrota, spece, kungulleshka të grira në rende gjithashtu. Pra të jep mundësinë që ta kombinoni me përbërës të tjerë për ta bërë akoma dhe më të shëndetshme dhe më të pasur. Dhe është një ide shumë e mirë për ta marrë me vete në punë apo edhe në shkollë, sepse përgatitet shpejt dhe në mëngjes mund ta përgatisni shumë lehtë pa ju munduar as pak. Vetëm kaq ju duhet dhe e keni gati. Si ju duket si recetë, nëse ju pëlqeu, për të më mbështetur, mos harroni të bëni like dhe të lini përshtypjen tuaj në koment. Unë ju falenderoj për vëmendjen tuaj dhe bashkë do dëgjohemi në recetën e radhës.